Të ndëruar shikues, ju përshëndes drejt për së drejtin nga stadiumi Liman Gegaj, ku për pak çaste do të filloj dueli i vlefshëm për gjiron e 14 në Albimall Super League ndërmjet Malisheves e Gjilanit. Malisheku çdo moment pritet që të filloj dueli, dhe Iber Demaj jep shenjë për startin e kësaj përballje. Ky vertikalizim për Bashën, mundësia për Gjilanin. Çfarë ndryrje ishte kjo e kapitenit Dreni Kryeziu, rasti i parë i rrezikshëm. Drilon Azrollaj, Bruti. Shohim, vjen kjo goditje. Provoj Aldrit Oshafi, Milev. Vjen kjo goditje. Fuqishëm atje. Goditje Shabani. Mirë, po Bukur intervenoi më pastaj Flamur Gashi. Drillon Hazrollaj. Dhe Mustafa Kotet. Dile vale, dile vale. Rrezikshme goditje aty. Paksa, nuk shumis. Mustafa Shofi, Ilir Mustafa. Simi është i sakt për Alion. Altin Alion është në zonë. Vjen krozimi ti dhe topi që përfundon e duarte Beti Malimit. Nuk pati këtu pozit jashtë loje. Fora. Neri numër 4 për Malishevën. Në krosimi, Drini Kryeziu, mundësia për vendaset. Shohem. Dhe ka penalti të ndëruar shikues. Minuta e 82. Penalti për Malishevën. Tërt Hazrollaj për ball Beti Malimit. Drilon Hazrollaj, goditja, on 1-0 për Malishevën. E sak nga pika e bardhë, Hazrollaj, krejtësisht në arën e kundër të hedhët Betim Halimi. Ja, Kalimi shumë i mirë, tjetër rast për Malishevën. Hazrollaj, kërkon hapësirën, Hazrollaj! Jashtë portës shkon topi. Ja, rasti tani, çfarë pritje, vazhdon aksioni Musafirve. Super intervenim nga Flamur Gashi. Veriansore, Gjilani luajti i fundit me topin. Basha, vertikalizimin e zonë, mundësia për Gjilanin, vjen goditja. Pret edhe njerë, por tjeri Flamur Gashi. Tjetër top në zonë, janë shpeshtuar rastet për Gjilani në këtë qasë të fundit të balavashimit. Të gjithë sy tani nga mishtari Iber Demaj, cili e fund për baljes. Fitore prej 1-0 e Malishevës ndaj Gjilanit në kuadrë të gjiros 14.